mbledhje përbashkët e dy qeverive shqiptare, pami me të vërtet mbreslence. Duhet ta pranojmë. Një gjetje me vërtet interesante të dy kryeministrave qeverive respektive. Kabineti qeveritar pra respektiv të dyve, ndërkohë sapo janë ulur tashmë të dyja kabinetet në këtë tresë të rrumullakëve. E ndjekim. Kosovës dhe bashkëdrejtues i kësaj mbledhje të dy qeverive tona, zënafila e cilës unë gjithë në qytetin e të gjitha zënafilave të historisë shqiptare drejt shtetë formimit në Prizren, ndodhë në kohën e durë. Cili do që i një objektivat dhe raundet agenda tona. E vërteta është se ajo që ndodhë i djenë Prizren dhe që po ndodhë sot në Tiranë,